Falemdeshëm. Falemdeshëm që erdhe. Falemdeshëm gjithashtu. Hoç pishmoni po thoj. Ti je praktikues i fesë islame, po nuk je musliman me bateria. Bashkë me familjen time. Si kërkim falje për muslimanët, domethënë që janë prek, edhe për gjithë neve që janë prek, domethënë me ty në një farforme. A jenë gjeni me pudh libën e shetë Kuranë në sonte? Shumë po ti besan Kuranë të ashtë? Po, natyrisht dhe gjithë një unë e përqafoj kër e ledzoj Kuranë. A vjeshtë përse? Po. 50 jashore? E një shumë mirë, e një. Nuk është sinceritet, ne të thiremi në emër të patriotizmit shqiptar të adhëtarizmit, ndërko që ti konvertosh në fejnë katolike. A ta kishë folë të gruja? Po e jam ja ju, e di sigur. Natyrisht që nuk e falë. Po, ta është zotit dhe ma unë ty ta ka folë, ka pranua petë në fejtë të vetën. Po, sa të rejë parashyse. E thotë që të hekët që gjua arabe, pra të hekët kur... Nuk mund të ekzistojmë si kom, po që se nuk kemi respekt ndaj identitetit tonë komtarë. Po që ka nëse ishe taku për shambull me grupin e deqorit, njënën për tyre, a e kështë e thonë personet të sujtë? Lirisht mund të debatojmë, pa. Grupin deqorit, eftojt me vërquqe, eftojt? Kush, si të donë, nuk është problem. Hajde, a thonë ishe taku, hajde me! Edhepse ka gabu, na prape pranujna. Fender. Kanë morë pjesë vishë... Përshë atë kanë dorë këta... Luftën e fundit të është trishtinë të orë... Përshë atë kanë dorë veteran të rajshëm... 33 dëshmorë janë... Përshë atë kanë dorë veteran të rajshëm shumë... Këta mënohen në gjithë të kushtë... Elhamdrillah... Eselvalela... Falabalala... O burë, folë shqipë... Njetë të shqipë... A pajtojsh o që të më rritët... Ceremonit fetarë më kry në gjumë shqipët e? Disa lutje kaptina kuranore të shkurtra duhet të recitohen original në gjuhën arabe. Pa jeti, do më thonë, nuk je kundra fejes? Nuk jem, kush jem e më konë kundra fejes? Pse atë shumë ka degeneru popullota e shqiptojnë ma që dhe? E me shumë je ka bab në rite, e me u lodhjo nuk dite. Më martu, që ka agjës? Me djone oqës. Muslimanat në numër të vogël ishin të detyruar të martohen në të afrim të familjes. E kam brit të rënë vetë, kjo pipin edhe dhe mjashore, kom e dojnë të ratuar mas 100 vjetë. Pse ka luftu kundër sërbe? Mirë po, cindra mija Gjerman po kalojnë në fejnë islame. Në Berlini kemi dy gjami të famshme, madhore. Policien financiore që dë hoqës me këshur pasonin ka i ka ordhën. Po, pëse s'gjëzë e mërën?